Jam shumë kurioz pse prokurorët që u ngutën me një vrap mbresëlënës t'i drejtohen Kuvendit për masa ekstreme në ditët e fundit, nuk e mbajtën parasysh që si fillim jemi në një çështje ballë për ballë në Gjykatën Kushtetuese, më 22 janar, ku gjykata më e lartë e vendit do të gjykojë në themel çështjen e masës së pezullimit antidemokratik të një anëtari qeverie me kërkesë prokurorie. Dhe e ngre këtë pyetje sepse në çdo vend ku drejtësia nuk vrapon, po gjykon, ajo do priste fundin e gjykimit për një masë para se të kërkonte një masë tjetër. Sepse shteti i drejtës nuk është shesh as për karshillëk mes pushteteve të pavarura, as për përsheshin e një pushteti në territorin kushtetues të një pushteti tjetër. Sot nuk e kam përgjigjen, por do të vazhdoj të lexoj, do vazhdoj të mësoj dhe do vazhdoj të bëj të gjitha përpjekjet e mia që të kuptoj sa më mirë nga analiza e thelluar e simptomave të brutalitetit në ushtrimin e pushtetit gjyqësor. Dhe me siguri do ta kem në kohën e duhur edhe përgjigjen time për sa më lart. Por në ndërkohë, sikundër është bërë e qartë edhe në Komisionin e Mandateve në Kuvend, nuk ka asnjë gjasë që ne, shumica qeverisëse dhe parlamentare e këtij vendi, ta shqyrtojmë kërkesën e ngutur të prokurorëve për të autorizuar masa të reja ekstreme, të cilat edhe në dritën e raportit të ekspertëve të Këshillit të Evropës, edhe në dritën e raportit të Komisionit të Torturave të Këshillit të Evropës, edhe në dritën e shumë çkaje tjetër, janë vërtet për t'u marrë dhe për t'u gjykuar me shumë qetësi. Por jo pa mbaruar një herë me themel procesi që kemi hapur në Gjykatën Kushtetuese për masën ekstreme, për masën antidemokratike, për masën antikushtetuese të pezullimit nga prokurorët që sikur s'kishte ndodhur dhe s'ka ndodhur asgjë, erdhën me vrap të kërkojnë masa të tjera. Drejtësia nuk vrapon, drejtësia gjykon.